Faleminderit shumë zona zotri më ka të gënderuar Mirrama dhe mirë se vini në show spektaklin ton vetë juaj në Odan. Mirrama na em. Mirrama Viki, Mirrama Teuta dhe Mirrama i nderuar i Plum ose Raim Struja. Mirrama, Mirrama, Mirrama të gjithëve, Mirrama Kosovë, Mirrama shqiptar, kudo që të jeni janë gati që të jeni. E, jemi bashkë, jemi bashkë, vërtet si që të më dëjav, një armatë të tërë, prapa kamerave dhe para kamerave, një armat artistës që mundohen për çdo javë të sjellin tek ju relaksin, debatin, gazin, humorin, satiren, alegorin, të gjitha këto vetëm e vetëm të ju bëjnë sa më të lumtur në vikendin tuaj. Këtu në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur në Radio Televizionin 21. Para se fillonin po më thoshte regjisori, shumë e bukur kjo, po bor, e po në Prishtinë s'kemi bor, po në Brezovicë s'kemi bor. Kemi në Brezovicë. Edhe çka do thotë mendësia naj, nuk e ka keq regjisori ju në Mirton Gjekaj, se tu e po borën të ra që tu ngrim edhe nga mranda. Po na ja përshtypjen e tëftoftës, po si do qoftë jemi të ngrot vetë. Absolutisht, e tërk të ngrësi më dohemi ta për cilin të kju, spektatorët, telespektatorët të ndëruar, për çdo javë, në këtë skenografi tërglamur, që është absolutisht dorë vendore. Kur jemi këtu, mos harojmë, pa humbur kohë, ti falenderojmë nga zemra, ata që janë, suportu një fuqishëm e mbështetja unë e mirë, gjithmonë, sponsorët tanë, duke filluar nga sponsori general, që pëndërton, një qytet afër qendrës së Prishtinës, që e ka quajtur Park Residence, realizuar nga Berisha Group Prishtinë. E kush na bën të bukur për çdo javë, e kush na zbukuron, na ondulon, grimon, e na i pret fëjt. Ja, fëjt s'na i pret, kështu. A dhe kur ka nevoj, a? Agonita He, Agonita Sogojeva, Fusko Sol. Falenderoj shumë Agonitës, na em lejo ta falenderoj shumë edhe kreatorën Iliriana Boshdaraj. Boshdaraj. Po, të cilën e gjeni në Fushë Kosovë, por mund ta gjeni edhe në rrjetet sociale, në Instagram, do me thonë, Iliriana adres e gjeni në për rrjetet sociale. Iliriana Boshdaraj! Të kështë kanë talë të bukur, falenderoj shumë Iliriana Boshdaraj. E, duhet t'ju thëmë diqka, një qift po qëndronin në balkonin e tyre dhe në realitet pranë dritarës shtëpisë të tyre edhe po pinin kafe, ata ishin mëse të lumtur edhe për shikonin fëqinjen e tyre, atë kojshiken e tyre, e cila po i nëzirte robat me i tërë dhe qarqafat e këto dhe po i thot kjo gruaja këti burrit, anë i këta kyqifti lumtur, po i thot shife më ajo nuk din me i la, pa sa keq i ka la, që më kejtë zhëta s'po duken kur qysha, dhe kështu u ba një ditë ka me i thonë tha, pa tjetër me ditë me i la, se s'po din me i la ajo, dhe një ditë, po pin kafe kjo, po e këthen kokën, po i thëtë kjë buri vetë, ko ka mësu ajo, ati e ke mësu me i la robat, jo për zotin, i pas ka botë bardha, ta mëmë si duhet, halal i qoftë, një moment a i buri tha, nga dalë më i të konstatojmë diqka të vetë vetja na, u ofru edhe për i fshin gjamat, ta në kohën gjamat këshin qenë për lynë, ajo robot i kështë pasi për regullë në dojë. Kabila e krejtë saj është, ka shumë rëndësi, këndë shikimi unë, dritarja për mes e cilës e shikon botë ne. E rëndësishme është të jetë e bardhë, e bukur, e ngrohtë, e pozitive, qasja jonë, dritarja e këndë shikimi tonë. Nëse duham të shikojmë gjerat pozitivisht, gjithmonë pozitivisht do t'i shojmë e do t'i trajtojmë. Nëse duham negativisht, gjithmonë keq kena me gjithë. Shumë rëndësishme është që ne nga shpirti jynë, përmes dritarës se emocionit e shpirtit e ndjenjes tonë, ta përcjellim të bukurën, të bardhën pozitivit. Me këta, doa të në që është shumë rësishme, ta qmojmë e respektojmë punën njëri tjetrit. Jemi këtu bashkë dhe duke qmu punën njëri tjetrit. Edhe në momente më të fështira, si që ka pas Dada Hyrë, Teuta, ditëve të fundit, për sëri e ka qarë situatën edhe ka ardha e kemi këtu bashkë njërë. Dhe për këtë fakt jemi shumë të mundur,
Ecim tutje me spektaklin ton. Do të kemi edhe sonte shumë çka të bukur. Do të kemi edhe humor, edhe këngë, edhe debate, personazhe të veçanta. Dhe sonte ai veç e ka zon pozicionin aty, buja ka buja. S'ka si me duket gruaja, s'ka me të myt. A e kam këtë premtim? Jam tolerante. Sepse po vjen Rahim Struja. O, senat pisho bardheze, ona im kanë lujt njerëz, im kanë lujt. Ha, lesi ke bo me njyra. O, kanë lujt, ona im. Ha. Edhe unë e kom lujt, po më duket. Qa, futbolla qa? Seriozisht, ti nëse menon që s'kom lujt që po ta s'plegoj. Fal. Vesh nale me ne, një sen. Thuaje. Del, që është del qytet, ishe njerëzit, ecin, qarkullujnë. Hajde që tash unë e të veshëm edhe shkujnë ahina në Facebook edhe në Instagram. Dolëm për qef, na për Facebook më shetit. Po? Krejt njerëzit fotot e lumtura. Krejt në Facebook të kesh, në Instagram të kesh. Krejt lumë të mrena. Ha! Ona jem, ti parlamente e bre reja, reja u martu që tash, ka shku i ka bu filerat. Ne dhe mirë, po. Ne bust të quta. Të e vetë vjerën, oj nanë, shpudo kam bust. Vjera i nanë. Mësë mja prish djolli, sa djolli hut. Apo kuptën, hajtë me qëtë su djollin. Valoj që i ka e më bëllë mirë t'i pas ka bë, si bëth e pulles. Une e në nusja dhe më ladik. Nusja të zonë, falim derit në anë shumë, se krejt që të pëmë thojnë. O, Bob, më ka morë mollu me ponja si femre, si këtë në herë. Që ka ndollë të kruni. Mi shku ka dollë e mi thonë, kur dolla të kruni, te kroni, ulla me pu shue, erra im struja zemër, një këngë me ta knue. O, Bob, ka shku te kroni, putu me gjithë. A, te kroni, a? Po s'kemi kroj tash, e kemi shti ujtë mrena na. Ani, te qesh... Kara kroni pe i kumbi. Ani, kur dolla te qeshmja, te qeshmja, E shka dole të qesh mi? Dole mi a lypë, mam! Direk për të kalëzaj! Dole mi a lypë, bom! Qka me lybre? Mi a lypë kodin e jetës. Aaaa, kodin e jetës! Jeta është... A din qa është jeta për mu? Qa është jeta për ty, Rahim? Jeta është si frizeri. Shkon të frizeri me prej flukt, ti kalëzën që shmit i prej, ajta fut në ndryshme. E njëjtë është na jemë, edhe ti menon që jetën kemi jetu ndryshe, jeta ta varë, ta futë ndryshe. A fulla si Shqipërisë. Pak po. Ta varë. Aha, të lutë. E disi, sepse ju të keni për sëri, sepse ne në Shqipëri kemi në autobus Vifi. Vifi! Do, se në nëmë Prishtinë më në kena vajnë lesë në autobus, a më mja s***në nuk ka venë më ullë, bo! Vifi njëtë në autobus! Malë më nëve, ekonomia rritë, ti ka përsh në autobus të, të e qelë vajlesin. Ha? Ta punë një këlletën këtu. A jo! Dukë një jetë autobus. A bishë kam një alën bashkë vëtë. Ha? Bërlogu në Prishtinë. Aaaa! Në më nëmë dhej bërlogu, nëjmë, 2.000 euro, 2.500 euro për paguqin internet në autobus. Një autobus në mujtë? Ja, ja, krejt autobusat për logaritë. Që e për logaritë? Për 2.000-2.500 euro me medhon mu. Po? Krejt qenë të Prishtinës, ja kësham ledhë. Kut. Ja kësham ledhë qenë të në hem. Pa e normal 2.000-2.500 euro. O në hem. Kus rrën më rënë vajtëlas në autobus? He, mëre, bob. Edhe dishka po të kalë zetë rejtë. Ha. Nga mi që po tëmë. Ti thuj që a dush. Vesh që ka Albin Kurti që pesh. Për qka? Albin Kurti të mëna prish më Amerikën. Jo... A ki popu dhe në menoll dinarin? Jo... Ka njerëz... Që kanë... Nostalgji për dinarin... A ki po... Një analist në televizor... Ha... Albin Kurti thashtu punu për Serbi? Jo...
Hajta që që të punu, sa me koni miri, aje ka bu qëllimi që të ljojnë e dinarit, për mi ju dollë pensionat ma shpet një shkum fshatra. O këndosh milion me vujt, milion autoblinda ta marrë me dinar na për Prishtin, tak, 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 me pritë dhe ata si kur nëmë këllun këtu. Na autoblinda. Ma autoblinda me pruporët në dinar. Tra kicit. Mërëna. Për obja, o ti, unë e kuptet analistin, i dore e koj. Po, i dore e koj, po, dhe, po. Sigur ty që i po të kuptoj se për i bën lojk Albinit. Jo, s'pi bëj lojk Albinit, o, po, se ku te ko gabim, sa më gabim. A më dinori shku më të e na em. A, po. Edhe një sen, më se arre na em. Sa ty tash për të pëlqejnë eurot, ma shumë, ha? Këta se ishin na em, me autë blin, mi pru dinori na me menet na për këllun. E, ku e pas ke një e këto? Po, na s'kina problem me këllun. Shumë po këshyrë televizore dhe ti fundukë. Na s'kina probleme këllun, këllun a ko probleme neve. Po. Se na edhe jesëm kjerën sa ba dhe dollum. Në ollum, që i nas nepa. Ha. A i për mas fishtlan, tyt. Na nuk jesëm se du të me qu snepin e. Dhe. Realitit jo që kë. Po. Edhe a keni shpëtojnë, gjdo veture ka një shofer. Gjdo veture ka një shofer. Normal e bobo, ai nuk i ka të vëllon, në një shëfere për si të kera, bo. Normal e që të realiteti. Të të diti. Që shkanë thonë këta? Ti lojmë vetura në shtëpi, doli me bicikleta. Mirë? Shumë mirë. Po kur doli me bicikleta, do të me morë dhe anije në shpinë. Pse anije? Se në Prishtinë me bu mja futë shi. Po? Na më lënë ujë me njëherë. Hypëm në anije bicikleta në kra. Dhe qesë në shpinë ata. A ti se prave që analisi? Qa tha? Albin Kurti ta për shkën të shpia. Të shpjeve tha? Jo, kam mërzu Albin Kurti. Jo, mos thuj. Po edhe që te prit me fitu Trumpin e. Aoo!